Bravo, insegnate 3 schiena 3, che è stessi di far me cal me një radhë madhe trima shtarma tosur e rrëthe skenën me një gërë kërshtarësh. Personashtë kërësor në këtë pjesë janë, Wilhelm Deli, shëtar shëgjetar i Zotë, Valderi, i Viri, gesë kërësitimtar i vendit, ushtar shëtar. Sot, që rrëtë të lahtarë të më me jetë, së dishë në ujë kongë në të mirë, jo i dashë me të, dhe patë me gjithë me. Arroj Zotë, të me gjithë me të një të tjilë gjemë për një prindë. Një mollë këshëllosh të ka ka pa djallit, ma ka enda dhe të urdhërës. Urdhëron në si, ma harë më tim të shtirë për mi kryet të bjerë tim të dashur, dhe së të mirë. Ja, shtirë, ja, ti se bashkë më të bjerë. E shështë të bëjmë rraske si të mirë, më ke të një e zotë, më këndë të tishtë që e këtim në zemën e një prindë. Mërte, që për e vej për s'ka shime e qëmë, me kanë tënë si e në rëmës, jargo së shërisi njërës e tjerë, ti do të jarë zakonë shumë, pra ndaj së të zhjohë dhe një sistem që lypë bëllëcit, një tjerë dhe mëndohë për shëtim bëllëcit e kapë si të rëmë hargën dërë. Po shërë dhe zotë për të gjërë njërës, në vërqe se e zverë dhe më drilë, arruan kriqë për shaka me ta. Kur shta se po bëj shaka? Si atorën drejt një dege teme që varë në bikryje të ti. Këtu, ja molla, pa hape një vendin, matë një lërgësi, asë më pak, asë më shumë, na u lëpdua që mund të shirë një shimë qapë lërë, a kërtar, shëllova, mësë unë në shane. Përëndi, për kesh puna, pjerë bjerë në këmë vëllë, të falë jetë. Shysh, mëse fej këtë njerë ju të kesh, ku të të shidrë, më thuaj, më kam fri, për bajë shlonë në gëzot të fëtëran, pras, të apërë zemën e të bjerë, vëllë, as të apërë të flosh një një të zemë, ku të se ka një shjetë, një të rëvizë, Pa lidhe pas lidhe! Të me lidhe, nuk duha të me lidhe! Në të shëndrë për së në shqenë, nuk të të merë sëpri! Po të me lidhe, nuk e të rojdo! Të të përpërlitë në sëtë të kusë gitarën! Tak të të lidhe, nuk të në sëpri! E përse së këtë, a mos pa të ishi i trejnë shkjetës të meti, të të pespa në rojtë e pa një vitë për asë që palë! Rëfejo pa të shpe që në tarë që, nuk të pesa për bishë të rejnë për natë të ishë lohë, do të mollën! Dili me duft të të meshme me vetë vetën, duar të dridhen dhe sytë të skurdullon, duke i kretur her nga në vokë të her nga shjele. Pe e fës ka palaskën në cjerë në shqyqet të dy dhe shë në rrkash, në në vokë të ishe të gjitha këto në vizja. Mo bara, e lo që i ro, o më nësi minore.